Ja, dy herë njerë ma ke bo, ti e kamarjerës disan, e dyta ma ke bo sot këtë më shërby. Te a ditë që në punën tamë që se sa punoj, gjithë këmë posë sukses, ku këmë punoj? Jam zu. Njëjtë të unë ti këmë posë sukses. Punën tamë. Punën tamë. Pa dhe kemë shërbys? Jo, jo, sukses, po folëm për sukses. Unë punën tamë është sukses, në këmë posë, njëjtë si kur ti. Ku ke po sukses? Ku ke po sukses? Unë kam dëshmi ku kam po sukses. Ti ku ke po sukses? Për të si njëri, si këngëtar, si artist. Qëfar vite ke po sukses ti që me konë i pare? Për shumë, unë ku këm punu, gjithdo kafe që këm punu, kafe që konë me i mirë në shërë. Që të ka dhe njo? Të ka dhe njo? Hajde, po. Kërë e këm nëru kanalin 3 herë në televizor, u konë KTV, RTK edhe 21, e këm va vetën njëtën kohë aty. E ke po në televizion? Po, vetën, shembul, një ndër klipet e mija. Po. Njëjtë në ku. Shembul. Sa vjetë ka zgota e blera? A e, ka zgota që tash e, s'po di, pej në 2004-tës, tash e 2023-tën, po, edhe pak, 20 vjetë. 20 vjetë, qashtu e konë? Mare qashtu, e ti e konë qashtu... Unë s'kum po që shë e konë qashtu. O ti ke po që a ke dosh në po? Po dhe po, në s'kum po që ke posë, në s'kum po të gënu në për të lobe, në s'kum po të gënu... Që i folëm na që me se mora, unë e mora se po më në nëshman, apo këtanë, zëtëni. Na po folëm tash me argumente, tash mujna me shpik, dhe shka mujna me folë prala. Unë po folëm argumente, unë e ku këm punu, si menager, si kamarjer, si pronor, unë e këm posë sukses zdo punë tem, po folëm, për punën tem. Ti ma vëmu këtë pytje, të zhëmënu një tri herë. Jo, po ta bëj se ti nuk e menu për mu. Ma po mu këtë pytje të zhëmëru tri herë. Unë e menova për shtatë të bo në pytje të s'pëma këtë përgjigje. S'pëma këtë përgjigje të bëngu ndështojnë. Po në t'kallëzova, bëqë. Po jo, se unë s'kom po në sukses ka rjetë tonë. Po, ajo se s'ke dash në po, është problemi jëtë. Jo, be, gjera nuk është ashtë. Unë e mendoj që së që ashtë. Sukses o për mu kër jetë tonë, kër i sukses o për mu si Gjeti, për shamull, si këngëtar, sukses o për mu si Flori, si këngëtar, sukses o për mu si Labi, si këngëtar. I du krej. Po ti dënë, po të funën për suksesin, zëtëni. Kësë ka po blera, po të kalëzëmë. Veti, këtheja një ka kamera? Ja, këtë që ku e kam përbol kamera. Shumë mirë, ose kënej. Veti, të kazojnë të një kushtë të bëjmë marë. Ok, balzojnë publiku, kur dilë shte. Ok. Hare, këzuar. Këzuar. Kaq. A bënë shketën unik? Të dhe bësh po koqëja me një suksesin. Jo, po dhe, normal, me dit pak për një unitetet, se këtë e në pëmësuna. Qish? Oj, Gjako, rëbre ku përshkanë, se herët është? Pëndrona dhe pëvinë, nuk është shëjve anë në kaq letë. Bësh përkoqëja me një suksesin. Jo, po dhe, normal, me dit pak për një unitetet, se këtë e në pëmësuna. Qish? Oj, Gjako, rëbre ku përshkanë, se herët është? Pëndrona dhe pëvinë, nuk është shëjve anë në kaq letë. Dushmejt, komandante, Che Guevara.